Mes tensioneve të shtuara në ishull, por edhe në ujrat e mesdheut lindor, Republika e Veçpallur Turke e Shqipros Veriore voton gjatë dielës për një udhëheqës të ri. Zgjedhjet presidenciale në rajonin e Shkëputur vendosin përballë presidentin aktual Mustafa Akinci, i cili mbështet ribashkimin e Shqipros kundër nacionalistit Ersin Tatar, i cili mbështetet nga presidenti Erdogan. Në garë po ashtu marrin pjesë 11 kandidat, nga të cilët 7 të pavarur. Votimi në këtë republikë, që njihet vetëm nga Ankaraja, vjen 3 ditë pasi trupat turke zemëruan Shqipron, antare e BE-s, duke lejuar për herë të parë në dekada hyrjen në qytetin fantazm bregdetar Varosha. Kjo lëvizje shkaktoi protesta të shumta në pjesën ku ka popullsi me shumicë greke. Pothuajse 200.000 nga rreth 300.000 banorë janë regjistruar për të votuar në Republikën e Shqipërisë Veriore, e cila u krijua pasi 1/3 e ishullit u pushtua në vitin 1974 nga Turqia si reagim ndaj një grushti shteti për të aneksuar Shqipërinë në Greqi. Zgjedhjet po ashtu zhvillohen në kohën kur tensionet mes Greqisë dhe Turqisë janë në nivelet më të larta për shkak të pretendimeve të secilës spal për shfrytëzimin e hidrokarbureve në ujërat e mesdheut lindor. Shqipëria është një alat dhe mbështetës i Athinës, e madje her pasere ka ushtruar presion ndaj BE-s për të vendosur sanksione ndaj Ankaras.